Mirë mbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, të njihemi me kushtet e motit për 24 orë në vim, orë të cilat do të vijojnë me këthjelime, vrancëria kalimtare, vrancëria më të shpeshta në pjesën e dytë të ditës së nesër kur pritën dhe rreshje krejt të papërfillshme në zonat të izoluara në veri dhe veri lindje të territorit shqiptar, ndërsa termometri shënon nga 7 në 27 gradë Celsius, maksimumi në rajon territori, era do të fryjë her pas here mesatare, por kryesisht do të jetë lehtë me drejtim perëndimor dhe veri perëndimor gjatë gjithë 24 orëshit. Konkretisht për pjesën parë të ditës së nesërme, kthjellimet e vrancëria kalimtare në të gjithë territorin shqiptar. Vrancëria do të jenë të lehta në zonat lindore, ndërkohë do të kemi mbi zotrim të motit të kthjellët në shtrihen perëndimore të territorit. Termometri në orët e mëngjesit shënon një rritje të lehtë, jo më shumë se 1 grad, ngjitet vlera minimale në zonat malore në 7-8 gradë Celsius, ndërsa në shtrihen perëndimore gjatë orëve të para të ditës do të kemi temperatura nga 12-13 në brendësitë të territorit deri në 15 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës. Kemi shtim të vranësirave në territorin shqiptar, vranësira do të jenë disi më të dukshë dhe më të shpeshta në zonat lindore ku do të kemi edhe momente të shkurtra me rreshje në sasi krejt të papërfillshme në veri lindje dhe skajm verior. Pjesa tjetër do të mjaftohet me vranësira. Termometri në orët e mesditës nuk shënon ndryshime, përkundrazi ka një rritje të lehtë përgjithsisht në shtrihen perëndimore ku kemi në 3-4 zonat termometri ngjitet në 27 gradë Celsius, në zonat malore maksimumi do të ngjitet lehtësisht mbi 22 gradë Celsius, ndërsa në vijën bregdetare nga 25 në 26 gradë Celsius, maksimumi mesditës së nesër. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vijim? Mbetemi pak a shumë në të njëjtën tablosin optik gjatë ditës së mërkurë, ku kemi vranësira të shpeshta, mundësi për rreshje krejt të pakta në skajin verior dhe veri lindje të vendit, sasi të papërfillshme është dita e njëjtë e cila sjell rrebeshava të shkurtra thuajse në të gjithë territorin shqiptar, por kryesisht të fokusuar në zonat jugore, sikundër dhe premtja me rreshje më të pakta. Termometri do shënojë një rritje gjatë të mërkurës, në mëngjesin mesditë ngjitet maksimumi 28 gradë Celsius, ndërsa nga entja dhe në vijim kemi rënje më 1 gradë si në mëngjes ashtu edhe në orët e mesditës. Të hedhim një vështrim në Ballkan, çfarë do të ndodhë për 24 orët në vijim në Kosovë, Maqedoni, por edhe në Malin e Zi. Kthjellime vranësira të shpeshta në të tre këto vende. Mundësi për rreshje krejt të pakta dhe të izoluara, kryesisht në skajnë verior të Malit të Zi, në zona krejto izoluara të Kosovës, si kundër edhe në zonat perëndimore të Maqedonisë, momentet shkurtra me rreshje papërfillshme. Termometri shënon një rritje të lehtë në mëngjes, por edhe në mesditë, për Malin e Zi presin temperatura nga 4 deri në 27 gradë Celsius. Kosova nesër do shënojë një vlerë minimale rreth 6 gradë, maksimumi do të ngjitet lehtësisht mbi 25 gradë Celsius. Edhe Maqedonia e Veriut gjatë orëve të para të ditës do shënojë vlera termike rreth 8 gradë, ndërsa maksimumi jo më shumë se 26 gradë Celsius. Të hedhim një vështrim dhe në kontinentin evropian. Të shohim se cilat do të jenë ato zona me kushtet paqëndrueshme të motit, por ku do të rriten vlera termike në shkallë kontinenti. Dhe në fakt kemi kryesisht Europën qendrore e cila është në kushte të papavarshme të motit, zona e Alpeve me rrebeshava të shkurtra, rreshje më të pakta në veri të Italisë, por edhe në zonën qendrore. Sikundër kemi në pjesën më të madhe të Europës qendrore do të kemi kryesisht rreshje të herpasershme për sasi të pakta. Kushtet të motit të kthjellët me vranësira të shpeshta do të kemi në gjithë shtrihen perëndimore të kontinentit, sikundër dhe në ishujt britanik, po ashtu vranësira të dukshme do të kemi edhe në Ballkan. Megjithatë, vetëm veriu i Ballkanit do të ketë prezencë së rreshjeve, ndërsa pjesa tjetër vetëm në orët e vona të mbrëmjes. Termometri në shkallë kontinenti nuk shënon ndryshime të ndjeshme, ruajn vlera termike relativisht të larta në zonat perëndimore ku maksimumi ngjitet shumë pranë 20 gradëve. Kemi një rënje të temperaturave në zonën e Alpeve për shkak të rreshjeve në formë rrebeshësh dhe të shpeshta gjatë të ditës së nesërme. Ruhet një maksimum për 24 gradësh dhe minimumet janë mjaft të larta në pellgun e Mesdheut, 27 maksimumi për gadishullin iberik, sikundër maksimume 26 apo 27 gradë Celsius dhe në skajin tjetër të kontinentit, në Europën e Jug lindore. Ky është parashikimi i motit për 24 orë në vijim. Bashkë mirë pafshim.